Takimi radhe si kretarit partijës të republikane ishte me këshilin trejtues të grave republikane i përbër nga pedagoge, avokate, biznesmene dhe studente. Në fokus të bisedës të tyre ishte roli dhe angazhimi tyre në zqedje e ardhshme parlamentare. Grupi grave republikane të shikoj njërë në qasin se qëfar problemi kemi në si qëqëri. Dhe si është koncepti dhe mardhenja tyre me këto probleme, si mund të bëjnë këtë ndryshirë dhe besoj që brënda kësaj ka të gjitha mundësit që të mos ketë një diskutim vetëm brënda grave republikane, për të jetë një diskutim i gjërë shëqiror dhe social, edhe në partit e tjera. Duke kritikuar qeverisin aktuale në Shqipri, me di u shprese aktualisht kemi të bëjmë me një shtetë që ka kufizuar të drejta dhe lirit bazë të popullit, dhe për të ndryshuar këtë duhet pa tjetër një angazhim total në zgjedjet e 25 prilit. Kemi një shtet i cili është mbi vendosur mbi lirit dhe drejta tona. Ka kufizuar lirit tona, ka kufizuar lirit ekonomike, ka kufizuar lirit politike, ka kufizuar mundësin për të bërë ndryshimin në përmjet votës lirë. Dhe kjo duhet nga prekupoj ne si njëzë në ratë parë si që pjesë duham zëmë në shëgjëri. E shumë e rëndësishme që ne të përfshim në këtë ndryshim të madhë, jo interesin tonë, për bashkimin e njerëzëve më të mirë që ka shëgjëria shqiptare. Në fund të takimit, u theksoi sërish se detyra kryesore e opozitës së bashkuar është njohë të gjitha problematikat që ka vundi sot për të rifituar besimin e qytetarve shqiptarë.